Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vllazëni të nderuar, pas një shkëputje dy javore, po fillojmë sonte inshallah taala me librin e Sheikh Sindit rreth ateizmit. Kemi arritur tek pika e fundit, tek kapitulli 4, dhe sonte do ta përfundojmë inshallah këtë libër, mënyrat dhe mjetet e ballafaqimit me ideologjinë ateiste. Apo kemi arritur tek masat që duhet mu ballafaqu ndaj ideologjisë ateiste. Dhe ato janë dy masa. Masa e parë është parandaluese dhe masa e dytë është kuruese. Çka është mas parandaluese dhe çka është mas kuruese? Cila është më e mira? Është masa parandaluese, apo? Mas pari më ia bë qartë muslimanëve që mos më ra prej e kësaj ideologjie. Mirë, po s'duhet mi humb shpresat muslimani që nëse bjerë një person i vllai joni, mund me ra, apo ka të tillë për shembull se dy grupe njerëzve, thot Sheikh Sindi. Është një grup i njerëzve që është musliman, besimtar, po një dyshim ju ka fut. Shkaku që se ka rujt vetin, është fut në disa faqe të caktuara të internetit, edhe i ka ato dyshimet në kokë. Mirë, po nuk e lufton fen, e fal namazin, po ka dyshime. Ndaj atij personit i cili me fodullëk, me inat e lufton islamin. Mirë, po që ky person i parë është i smut, duhet me kuru, apo? Para se me arrit të kurimi, ma mirë parandale vllai, tregoj cilat janë masat mbrojtëse që ti mos me ra. Ju kum kallëzu edhe më herët, ka pas vllazni pasus synetit, kanë fillu me lexu Darwinin, doktor. Kjo është fatkeqësia më e madhe se dikush i beson vetit, i beson qëndrimit vet që unë di. Apo, ndërsa Muhamedi a.s. që ka thonë për Dejjallin, thot kur ta njini që ka dalë Dejjalli, thot mos i afroni, se të shkon njeriu me besimin e plot në Allah subhanahu wa taala, dhe as i lloj dyshimi i fut Dejjalli sa që ja ndryshon bindjen. Largoju prej tij. Allah azza wa jall ta ka dhënë imanin rruje si diamantin, se mundet me ta hek. Edhe Allahu na ruaj, çka thon pejgamberi alisat, ja muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, o rrotulluesi zemrave, thot përqendroje zemrën time ala dinik në dinin tënd. Po ashtu Muhamedi alisat ka thon, Allahu azza wa jall, para më të çfarë rrezikshmëri e madhe është. Allahu azza wa jall i ka zemrat tona në mes dy gishtave të tij. Dy gishtave të tij i ka zemrat. Në moment veç me bë me ndryshu, dolen kufër. Mirë, pa Allah azza nuk është i pamshirshëm. Allah azza nuk është i padrejt ndaj robërve që mi deviju njerëzit, por se ne metodat nuk i bëjmë të mbrojtjes. Për atë arsye, na e pam të arsyeshme sonte me fol për masat parandaluese dhe masat kuruese. Si masë e parë, apo prej shkaqeve, veçojmë e para, ti kushtohet vëmendje, thot, ma shumë librit Allah subhanahu wa taala, studimit të tij. Që sikur fëmija, përshë, po lexojnë mas pari, po lexojnë librin Allah subhanahu wa taala, po din me lexu, pastaj vjen ajo shkolla e dytë, pastaj e studiojnë, apo derisa kjo bëhet shkak që mu rujt prej devimeve të shumta. Po ashtu edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke i lexuar ato hadithe me meditim, edhe duke i pyetur hoxhallarët, dietarët, për me sqaruar në herë kur ka mosmarrveshje, apo kur ka, domethënë, keq kuptime. Allah subhanahu wa taala thot në suratul Ali Imran, thot, e si mund të mos besoni kur juve u lexon shpalljet e Allahut dhe midis jush gjendet i dërguari i tij, e kush i përbas fesë Allahut, ai padyshim se është i udhëzuar në rrugën e drejtë. Dhe kush i përmbahet fjalës Allahut subhanahu wa taala, mos e ki gale se ti je në rrugë të drejtë, I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, thot, kam lënë tek ju atë çfarë nëse kapeni fort pas tij do t'ju mjaftoj juve për të mos humbur kurrë, e ai është libri i Allahut. Ndërsa me një transmetim tjetër, thot, ju kam lënë dy gjëra, nëse kapeni nuk keni me deviju. Kitab Allah wa sunneti nebijikum. Apo, dhe me thonë, kitab Allah, libri Allah, edhe sunneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte pika parë. Pika e dytë, thot, përpjekja e vazhdueshme për me ripërtri besimin. Se sipas bindjes së ahli sunneti wal jamaa, imani rritet edhe paksohet, apo? Rrini për shembull me mëkatar, ajo do psohet imani. Mundosh në fillim
me mbajt atë qëndrimin tënd, apo që je i fuqishëm. Mirë, po rrjedha e muhabetit e bën që ti mulshu. Nuk mundesh. Për atë arsye mundo me shoqëru njerëzit e mirë edhe me ripërtrit tërkohën besimin, me ngrit besimin. Sepse qysh thamë, sipas bindjes së ehli sunnetit, me veprat mira shtohet imani. Me veprat këqija apo me mëkatet dobësohet imani. A keni vërejt, kur jeni në mejliset e hajrit, mejliset e dijes, mejliset ku përmendet fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit alayhis salam, qysh rritet imani. Të njëjtën gjë ka thënë edhe një sahabi, ka thënë ja Rasulullah, kur po rrim me ty, po na rritut shumë imani. Kur po dalim prej te, po mashtrohemi me fëmijët ton, me familjarët ton, thot po na duket vetja si munafik. Apo kupton? Disi pe harem Allah subhanahu wa taala, pejgamberi sa thot pak nga pak. Sikur thot, tishit në gjendje tërkohën të imanit, kishit me i vrejt, me i pa me lajke, duke ju dhënë selam. Aqë shumë dhe më thonë ju rritët imani. Këtu është edhe një kundërshtim ndaj murgjive të cilët thonë se imani as nuk shtohet, as nuk paksohet. Veç kompakt është. Po, kjo është një kundërshtim ndaj ti. Po ashtu, thot duke e shijuar ëmbëlsinë e tij, kjo bëhet nëpërmjet meditimit të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Nëse i mediton cilësitë të Allahut subhanahu wa taala, se çfarë cilësi ka Allahu azza wa jall, emrat dhe cilësitë e tij, Allahu azza wa jall ta mundson që me të rrit imani. Ta mundson me të rrit imanin. Duhet me pa ashtu, duhet me studiu historinë islame apo biografinë e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ndërsa Muhamedi alayhis salatu wassalam thot nuk ka me shiu ëmbëlsinë e imanit. Nuk ka me shiu ëmbëlsinë e imanit. Thot cili do që është i kënaqur me Allahun si Zot, me Islamin si fe dhe me Muhammedin të dërguar. Nëse çto i kemi, ne kemi me shijuar ëmbëlsinë e imanit. Sa do para, unë e di vet, para udhëzimit, më pamjen e jashtme dikush kush më ka pa, ka thonë ky po kënaqet. Mirë po jo bosh më kon, bosh. Pamjen e jashtme apo si kullerat që janë tani, apo ishe me veshje të mirë, me ko e dione, pse na nuk themi që nuk është veshja mirë prej sunetit. Mirë po flas në aspektin e jashtëm, secili mendon që ky po kënaqet, po jo, vallai kënaqësinë më të madhe e ku arrit në praktikimin e fesë. Dhe kënaqësia shpirtërore nuk paguhet me kurrëhesh. Nuk paguhet me asgjë. Imanin kur ta ki në Allah subhanahu wa taala. Pika e tretë thot kultivimi i besimit të drejtë në zemrat e njerëzve. E kjo çysh arrihet vllazni? Kjo arrihet me leksione. Çysh me leksione? Me marr pjesë në ligjërata. Po tregon një vlla, Engjili. Ti thon hajde më në ders apo kupton ti ke qenë prej të parëve se në ne Davetgjie, ku e dia ne keni pobe subhanallahu po thot po, pesho dhe vetin që më ka dobësu imani. Njëherë njëfë, bre, subhanallah, njëherë njëfë, bënë refresh pak imanin. Se na jemi njerës, se cili punojmë, edhe gjatë punës kemi mëkate me njerës. Apo këpëtan, çdo ditë, refresh, bënë imanit pak, bënë imanit refresh, njëherë njëfë s'paku. Nuk po themi për shembull mi thonë persoj ka vllazni që 3-4 herë, a moj ligjërata unë 3-4 herë vim. Apo kupton? S'po them 3-4 herë, një herë për një javë, mi bëni refresh imanit tënd, sepse sprovat janë të mëdha. Fitnet janë të mëdha, fitnë në shtëpi, fitnë në vendin e punës, fitnë hatta bile edhe në xhaminki me njerëz. Atëherë bëni refresh pak imanit. Bëni refresh imanit sepse të nevojitet. Apo thot çka nëpërmjet ligjëratave, qof ditën e premte, nëpër tribunat e ndryshme, nëpërmjet programeve televizive, dokumentare, gjitha këto me i bë refresh imanit. Apo këtu mund të theksojmë besimin e të fsheftën, duhet me besu në gajb, apo alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat, me besu janë ata të cilët besojnë në të fsheftën. Na jemi besimtarët musliman i besojnë Allahut subhanahu wa taala, edhe pse nuk e shohin, kanë këtë ra mirë po, sikur që e shohin, apo e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu besojnë në qadan dhe kaderin, dhe se thot besimi dhe bindja pa luhatshme në urtësinë absolute të Allahut subhanahu wa taala, po ashtu i respektojnë tekstet fetare. Vllaje, nëse nuk mundesh me pasu një sunet pejgamberit alayhis salam, një urdhër profetik, spaku mos e kundërshto, spaku mos e urrej, po thuj o Allah ma mundso me vepru. Sepse një fjalë bëhet vllaje, një fjalë bëhet sebeb që ti me dal nga rruga e sunetit të pejgamberit alayhis salam.
A dini rastin e Abdullah ibn Mesudi, Ebu Musa al-Ash'ari e transmeton hadithin nga Abdullah ibn Mesudi, Ebu Musa al-Ash'ari hecë rrugës edhe ishe me një xhami, janë mbledh disa xhamatli, një person si lloj imami edhe pju thot bëni thoni subhanallahu, thoni alhamdulillah, thoni Allahu akbar. Kështu pju thot. Edhe vazhdon Ebu Musa al-Ash'ari, shkon te Abdullah ibn Mesudi edhe i tregon. Thot kështu, i posh ishin mbledh me një xhami, me një vend, edhe jënë të bu si loj halke, edhe ky për i thot dhikër me bo kështu. A i tha e diqka, thot Abdullah ibn Mesudi, jo, thash, nuk i tha. Hajde, nuk i thash. Hajde, thash, për i thot, hajde bashk. Shkun aty edhe hinën, qa po boni, tha, kështu. Në gjami, tha, qa po boni? Nuk po bëjmë vetë se khajrë, tha. A thojnë të na ata të se të bëjnë bidata, a thojnë, na po bëjmë khajrë. Na po bëjmë me vlytin khajrë, apo, bile ma keqja, subhanallah, ma keqja, mi thoni personit që flet dhe i thot bidat me vlytit, mi thonë se kjo është sekt, vallai kjo është turp është me thonë kështu. Me thonë turp, nëse ti thu që me vlyti është bidat, me vlyti nuk e ka bo pejgamberi alayhis salam, nuk e kanë bo sahabët, nuk e kanë bo gjenerata ma e mirë në fytyrë tokës. Pastaj 4 methebet nuk e kanë bo, dhe ti tani me thonë se ai që thot se me vlyti është bidat, është sekt, dhe me i krahasu me shiat, dhe me thonë filonja o shiite, dhe e kemi edhe një sekt tjetër që po flet kundër me vlytit. Kjo nuk është, kjo është ignorancë, subhanallahu. Andaj duhet me pas shumë kujdes në këtë çështje. Tani, Abdullah ibn Mesudi hyri brenda dhe i tha, ç'a po bëni? Tha, pe përmendim na, po bëjmë vetë se hajr. Po thëmë, subhanallah, pe përmendim Allahun. A pe përmendim? Po, pe përmendim. Thot Allah ibn Mesudi, sa njeri mundohet me ja qillu të vërtetës, me bo hajr, po nuk ja qillan. Edhe nuk i pranohet me një aspekt. Hala, thot, teshat e pejgamberit, apo gjërat e pejgamberit, alayhis salam, nuk jenë prish, e ju thot, po shpik një gjëra, ose ju jeni me një fe më të mirë, ose Muhamedi alayhis salam me një fe të re. Kështu do të thonë tekstualisht. Atër qëfar, subhanallah, para me ndodhë vllazni, që ky bidat, që u bo aty, edhe ju ngrit argumenti, ata vazhdun, apo, me këto, transmetu si hadithit, a di qka thot? Thot që qëta persona që e kanë bo që dë bidat, i kemi par duke u bo bashk me khawarijët edhe në kanë luftu neve. Në kanë luftu neve. Subhanallah, Allah azza wa jall i ka deviju shkaku i një bidati. Shkaku i një mos praktikimi, apo edhe kundërshtimi i sunetit pejgamberit alayhis salam. Më dhënë çështje e rrezikshme, apo. Pastaj thot, një tjetër faktor vendimtar është edhe të punuarit për rikthimin e dinitetit dhe pozitës së nderuar që duhet të ketë mësimi i fesë në për shkolla dhe në për universitete. Normalisht, një fëmijë kur është në klasën e parë, nëse e ka një profesor, një arsimtar fetar, apo një hoqë që ja mëson tamam fen pi klasës parë, është shumë ma lehtë vllazni kur na që pja mësoj fëmijëve tanë. Knatësi e madhe vllajem, vallaj fëmija 5-6 vjet, 7 vjet, 10 vjet, për shembull kur ta shen namaz. Na si mi kon kërkon gjeneratën tonë. Na jemi udhëzu, kur kemi pas 20 vjet, i kemi te i kalu me pubertete, me adoleshencë, me krejt, edhe a disa vështirë ka qenë udhëzimi, sepse një tranzicion shumë i madh është. Domethënë prej një mëkati shumë të madh ke dalë ti kënej. A di që të më thone, ajo është sikur mi mshu një top, mi mshu murit e të kthehet mrapsht. Është shumë e vështirë, unë e di vetë, apo milion plot harame. Ndërsa fëmija qysh në fëmijëri pe edukonti. Edhe që ky fëmijë ku të rritet, në të ditë ka me të falenderu. Nesër në ditën e gjykimit, qaj fëmijë, para derës gjennetit, para derës xhenemit, ka munale dhe ka me thonë, ja rap, unë nuk shkoj në gjennet, pa prindin tem. Se kjo bo sebep unë më odhëzu. Edhe pse fëmijët tonë hala nuk e din këtë rëndësinë e kësaj, por se me kalimin e kohës, kur të rriten, kur të bëhen burra, kur formojnë familje, e din se çfarë rëndësie ka edukimi i fëmijës. Bile disa prej dietarëve kanë thonë që edukimi i fëmijës fillon para se me lind fëmia. Para se me lind fëmia. Lëremo ka pas raste i kanë kur i ka pas, ku e diun 2-3 vjet. Jo, thot vonë ke rritet. Vonë. Ma thonë, edukimi duhet me qenë prej, edhe shumë duhet më mundu me fëmijët. Sepse ti pe edukon, na të ditë më rëna pe edukojmë,
për shkon dikush për jashtë edhe për ta qetë për sistemit jetës. Në atë ditë në shtëpi edukon. Ai për jashtë me një joshje për josh fëmin tënd edhe për të devijat. Dhe ashtu duhet më konë deri sa të arrit një periudhë apo një kohë caktuar të rritjes edhe të forcimit, stabilitetit në fe, apo. E katërta, sallallahu alaihi forcimi i ndjesisë së besimit si dhe të krenuarit me faktin se ne jemi musliman, e kjo falë mëshirës dhe mirësisë së Allahut, i cili na ka nderuar me besim. Mundje o vllai jam, mos mundje inferior. Ai ki po disa politikanë kur rrin për shembull me jo musliman. E shfaqin vetin më katolik se papa. Ja, veç çashtu amën musliman, apo s'di çka kurse më kon xhami. Mboje qëndrimin tonë dhe vllaja, se ai cili nuk është si ti, kur ta shat qëndrimin tonë të fuqishëm të vlerëson më shumë. Ti ki Allah subhanallah. Ai ty të urren, ai ty xhelozon për këtë feti që e ki. Pse pe ndin vetin inferior? Ti e më ngritur se ata. Ti ki iman, ai ka kufër. Omer radiallahu anhu çka ka thonë? Thot muslimani, thot pse më pe ul kokën? Ngritëm rreth kokën se ti je krenar për atë që e ki. Pse atëra pe ul kokën? Muslimani je. I vjen marrë muslimanët me kallëzu që po fal namaz. Shejtani mundohet. Shejtani përkundrazi ti bosh sebeb që të tjerët të udhëzohen. Ai keni vret. Kur kalon, kur të sheme mjekër, kur të sheme praktikim të fesë, qoftë femna, qoftë djem, e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Para teje. E kanë një lloj avotën, me që ky besimtar ta përmendi unë Allahun subhanahu wa taala. E katërta thot, e pesta, orientimi kulturor duhet treguar kujdes në lidhje me atë se çfarë prirjesh po kultivon tek të rinjët. Libra që ata lexojnë, faqet e internetit, që frekventojnë programe televizive, edhe të gjitha këto kanë nevojë për kujdes dhe vëmendje. Duhet me pas kujdes se çfarë po shikohet. Jo rastësisht Allah subhanahu wa taala ka thonë wala taqrabu zina. Ka thonë mos ju afroni zinas. S'ka thonë wala taf'alu zina. S'ka thonë mos bëni zina. Po ka thonë mos ju afroni. Shkaqet që të çojnë deri te zinaja, sepse në fund nëse ti vetmosh organi ose vërteton me vul ose e përgënjeshtron. Se sunenal vetin mo kur do thot kur të vetmosh me një femër të huaj. E gjashtja, dyshimet. Kjo është një çështje parimore e cila duhet ngulitur mirë në mendjet e brezit të ri. E kam fjalën për faktin se dyshimi është smundje dhe si i tillë duhet të trajtohet. Domethënë, nëse një person ka dyshime, po akoma nuk është shtresuar dyshim, fol vllaje, mos vje marrë. Fol, shko, trajtoje. Kun pasur në raste që me bëm ju kallëzu disave ato dyshimet në besim, apo asilloj dyshime me shku të një person që nuk është besimtar, thot kjo është i çmendur. Na i dim këto dyshimet e shejtanëve, përshpëritjet e shejtanit, i dim këto sana, apo kupton? Edhe nuk akuzojmë njeriu me çmenduri apo ku e dione. Domethënë këto i dim para dashur duhet me gjetë njeriu adekuat, mi sqaru, mi thon kështu, i kam problemet, edhe një fjalë jotja bos sebeb që ai mu qetësu. Qetësohet valla, një fjalë më të kushton me subhanallah. E të shkruan po vaki pi norvegjise pi atjet, një fjalë, ta shkruan që kaq mesazhin, ti ja shkruash 2 fjalë, thot u lirova valla. A dhe më shë më thonë kjo? As parës për jep, as po mundosh me shku, as pe qesish për mi shpin. Mirë po 2 fjalë për ja shkru. Edhe mas gjodhe. Mas gjodhe problemin. Kur gjo mas gjodhe, veç 2 fjalë të i shkrujta. Ta gjitha kodin shkurt e kjartë. Ta gjitha kodin edhe ti u qetësove. Pastaj thot, dyshimet janë sprov. I dërguar e Allah s.a.s. na ka tërhequr vërejtën se kush i shkon pas sprovës, edhe sprova ka për t'i shkuar pas ti. Dyshimi është ndikues, ndërsa zamrat janë të dopta, kanë thonë ulemaja. Largoju prej dyshimeve, largoju prej njerëz që futin dyshime. Sepse të mbetet në zemër një dyshim. Dhe dejnë sabas mësh me flet për dyshimeve. Nëse një të mirë e ki gjetë të një i cili ka dyshime apo ka probleme, qatë mirë e gjenë të një person i cili është i mirë. Merë për ati për vla. Pse pe përzin dijen tënde me njerëz të dyshim? Pastaj thot metodologjia legjislative fetare lidhe me këtë temë
është e qartë e përkërt, e falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Ajo metodologji është të tregohet kujdes ndaj të keqes, të tërhiqet vërejtja njerëzve prej bartësve dhe promovuesve të saj. E shtata thot kujdes, duhet mi kushtu njerëzve, studentave që jetojnë në vendet jo islame. Shumë duhet me pas kujdes. Duhet personi më konë shumë i fuqishëm, apo kur donë me shku në vendet jo islame, sidomos me studiu. Se na e kemi të lejuar me shku me studiu, sidomos për shembull me një qytet të caktuar, Kosova. Nuk e kemi një specialist të caktuar për një lëmi të caktuar. Edhe tash ta zom ka nevojë populli për atë specialist. E nuk kemi na. E çka po bëjmë na? Atëherë po duhet me çu në Zagreb, po duhet me çu në Beograd, po duhet me çu në Turqi, po duhet me çu në Shkup. E atëherë çka shteti si shtet apo organizon studentat më të mirë i përzgjedh edhe thot shkon filon shtetin, merre dijen edhe na të përfitojmë. Edhe kjo është e mirë. Mirë po duhet mi përzgjedh paraprakisht njerëzit që kanë iman. Jo ti të çon atje për me pru dijen e sakt, dijen rreth asaj lamie, ai ta bjerë edhe kulturën e atyt këto. Edhe të fut pas të dyshime rreth kulturës tonde. E kjo rrezik? Kjo rrezik? Atër duhet shteti si shtet, institucionet, apo në përgjithësi edhe xhallarët, duhet ta formsojnë njeriu që kur të shkon atje mos ndikohet edhe mos ta ndin vetin inferior karshi tyre, apo thot vendosni programe thot të cilat synojnë mbrojtjen e tyre dhe përgatitjen e nevojshme për të ballafaqur me kësi lloj problemesh. Gjithashtu, organet kompetente pranë Ministrisë së Fesë, vendet islame të cilat kanë për detyrë orientimin e të rive, do thot duhet i kenë ato digasteret kulturore etj. Të mos i lënë të rinjët pa përkujdesje, thënë, sepse fusin ata dyshime dhe pastaj ai shkon për me marr dije, por i merr edhe shumë helme. I merë shumë helme dhe normalisht bëhet edhe partizani tyre pastaj. Na i kemi trajtuar me një ders ma herët që ju muslimanët qyshe fusin virusin e kulturave të tyre, i marrin, apo studentat e mirë, prej vendeve tona, vendeve muslimane, apo ju japin dije rreth asaj dege. Mirë po njëkohësisht i ja japin edhe kulturën e vet, ja instalojnë dhe ai nëpërmjet njeriu tënd ta instalon kulturën e vet. Edhe nesër ai të bëhet udhëhec, nesër ai të bëhet digasteret më të mëdha të shtetit të udhëheq dhe ta ndryshon komplet rrjedhën e kulturës tonë. Edhe s'ka nevojë ai me ardh këtu me të pushtu. Ai rëndësishme është që e ka bë partizan të vetin, edhe të njëjtën gjë dhe feja islame bën çashtu. Arabia Saudite për shembull i merr studentat i studi, ju jep do thot universitetin, ju jep këtë bursa, ju jep konvikte, ushqime, gjitha këto gjëra, edhe normalisht po kjo është në dobi tonë se na jemi musliman. Apo kupton? Edhe s'ka asnjë gjë të keqe këtu, apo. E teta thot do t'i kërkoj organeve kompetente zyrtare, ky po flet për Arabinë Saudite. Tash unë kërkoj këtu organeve kompetente se këta e kanë, do më thonë, kiblën e ndryshume me një aspekt të s'ki qka, si. Veç du të mja lidh pak me thonë që kulturën për na prishin, kulturën tonë shqiptare. Të bëjmë çështë e mundër të parandalojnë të gjitha mjetet të cilat kontribojnë në përhapjen e ideologjisë ateiste, apo në mënyrë që t'i mbrojmë rinin islame prej saj. E nënta thot zbatimi të gjitha porosive profetike në lidhje me këtë temë, e ndoshta më kryesorja është ajo përmendja e Allahut subhanahu wa taala që të largohemi nga cytjet, nga cmimet e shejtanit. Një tjetër porosi profetike thot në këtë temë e transmetuar nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu është një prej dyshimeve thot nëse të gjitha krijesat i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Thot po Allahun kush e krijoi? Vin kësi dyshime të njerëzit. Kush e krijoi kët në fund thot kush e krijoi Allahun subhanahu wa taala? Po Allah është krijues. Nuk është i kriju. Ne kemi trajtu. Na kemi nevojë që të krijohemi. Pa i krijuesi nuk ka nevojë që të krijohet, sepse ajo është i pa fillim dhe pa mbarim. Pyetja është e lodhë e parashtroshme. Se kjo pyetje parashtrohet për krijesat dhe jo për krijuesin. Kështu që nuk ka nevojë, njeriu duhet me hek këtë dyshim që në start. Nëse i vije, domethënë që në start duhet ta hek. Nëse dikujt prej jush i vjen ndërmend kjo pyetje, le të thotë unë i kam besuar Allahut, thot Muhamedi alayhi salatu wassalam.
Dhe me thonë, për ta kuruar dhe të këtë gjë, dhe normalisht nuk ka të keqe edhe specialistët e fushës së akides ti trajtojnë këto, pastaj të gjejnë dobi të ndryshme se si me menaxhu këtë dyshim. Përveç fjalës pejgamberit a.s. mundën njerëzit e dijes me e përhap, këto dyshime që me i kundërshtu. Dietarët muslimani kanë përmbledhur thënie dhe porosit profetike në lidhje me cytje dhe ngacmimet djallëzore. Një, nëse dikujt i vjen një ngacmim i tillë dhe të thotë unë i kam besuar Allah dhe të dërguarit të tij. Një. E dyta, të thotë ai është Allahu, një dhe i vetëm, kul huwallahu ahad, me thonë, apo. Pastaj thot, pasi të këtë thënë ashtu, le të fryj, të pështyj letë në drejtim të shpatullës së tij të majtë të rjerë. Më thonë, kjo është një prej argumenteve, apo edhe në çështjen e ëndrës, apo ëndrën e keqe kur e ki, duhet me pështy 3 herë. Me thonë, audhu billahi minash shaitanir rajim, edhe pështyn 3 herë. Pasi ti kërkoj Allahut mbrojtje nga e keqja e shejtanit të mallkuar. Po ashtu t'i japi fund atyre ngacmive, sepse pejgamberi a.s. ka thënë, le t'i jap fund cytjeve në këtë mënyrë, ajo cytje dhe ngacmie do të largohen nga ai. Këto që sapo përmendëm janë 9 mënyra të parandalimit, sepse dyshimet i kanë ardhur pejgamberëve të Allahut. Po normalisht kanë qenë më të mbrojtur se ne, mirë, po ne gjitha këto gjëra, nëse i bëjmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala, do të tejkalohen më lehtë. Mënyrat e ballafaqimit dhe kundërshtimit ndaj kësaj ideologjie, dhe më thonë, janë prej këtyre 2 gjërave. I pari është musliman që në fen dhe besimin e tij ka ra prej dyshimit që shta në fillim. Është musliman, është besimtar, fal namaz. Mirë po i ka hini dyshim. Edhe tash pe mundon që ajo që të qaj dyshimi, shejtani alehi lana e qon ushtri, vetëm ja rënu besimin. Ky hala nuk ju ka shtresu ai dyshim, po thjesht nuk u ka bo bindje, se ka dallim, ma në mend. Për me godit shejtanin, duhet me bo dallimin. Bëne dallimin edhe këto kallëzoni edhe tjerve, që mu kon muni ma rahat. Dallon dyshimi prej bindjes. Që ta si ta bën dallim ti në kokën tënde dhe t'ja tregon të tjetrit, që kjo është dyshim, nuk o bindje, ai lecohet. Se ai një dyshim si ti vjen në kokë, ai thot kjo bindja jame, unë jam kafir, unë jam munafik, unë nuk jam besimtar. Jo, kjo është vetëm dyshim. Kjo është vetëm një lloj sulmi i shejtanit që po munohet nëpërmjet dyshimit me ta bë bindje. E mirë, pas bindjes pastaj çka me vepru. A jetu vepru ti? Jo, të çfarë bën? Unë pe thom më herët, ka pas raste, tha unë munafik. Thash, apo fol namaz ti? A fol namaz në herë në shtëpi, në dhomë tonë dhe ku s'e kërkush? Po. E munafiku a fol namaz? S'fal namaz. Munafiku fal namaz vetëm për me pa të tjerët. Kur është vetëm ai nuk fal namaz. Atëherë ti si je munafik? Po unë peni. Ti është përshpëritje. Unë shpesh e kum thonë, vllaznive e kum thonë. Kjo përshpëritje ai bën sikur ti je çto, edhe ai çati e kashi penin, ai peshon Allahun subhanahu wa taala. A ka logjik njeriu me thonë që unë jam të e shoh Allahun azza wa jall? Mirë po, që është i afërt përshpëritja shejtanit, sa që mendon njeriu që ajo është bindja jeme, ajo është përshpëritja jeme. Të përshpërit, pastaj thot shejtani, thot ti, a përshë çfarë bindje ti je njeri keq? A për kuptani. Të shten të përshpërit, pastaj thot ati nuk je ai. Pastaj thot ti je njeri keq. Më thonë, edhe ani edhe këni. Mirë po, këto dyshime duhet me mësu muslimani, që mos me ra prej. Zakonisht në fillet e para të udhëzimit, këto dyshime lindin. Deri sa të shtresohet ajo bindja, të forcohet me dituri, pastaj te i kalon edhe nëse e merr Kur'anin, fol kundër Kur'anit. Ndodh një sprov, menja për njerë të Allah, Allah ma boni kështu, Allah ma boni kështu. Më thonë, vin ato dyshimet, po jo, nalo. Le të fletaj, le të flet. Dije që, a qatë punë e ka vëllaje, nuk ka qëtër punë. Pastaj thot çfarë? Ky e mban këtë në veten e tij, nuk bën thirrje të tjerëve të dyshojnë. E ka dyshimin, e lufton atë dyshimin. Mirë, por nuk i thirr tjerët në çat dyshim. Apo? Ky është i mirë. Ky për momentin është i smut. Ka nevojë për mja hek dyshimin, ka nevojë që më kuru, ka nevojë që më shku te njerëzit e dijes dhe mja hek atë
Dyshim që mos me pas, apo ai njeri i cili ka maturi dhe dituri të gjerë, sidomos në lidhje me këtë çështje, jo ta bëj një ignorant. Shumë duhet me pas kujdes kur ti drejtoni njerëzit kur kanë dyshime. Shote filoni se ajo besimtar, o vllai është besimtar, po nuk ka dije me ta sqaru. Po vakia ai me ato fjalët e tij, hala më shumë ishte në dyshime. I bën dom më shumë vllot. Po kupton? Duhet me pas njeriu strategji çish me bë Davidin. Duhet me pas strategji ku mja gjet atë kodin personit, ku be lyp. E jo mi fol dosene që ti akoma më shumë jashton dyshimin. Akoma më shumë nxjerr prej fesë. Allahu na rujt pastaj. Duhet me pas kujdes ku mi drejtu të cilët persona që njeriu me kuru, mi ia dhon dozimin sa ka nevojë personi. Nuk mund është një fëmijës, një foshnjës e cila lind me shku mi thonë hajde le të rritet ma shpejt, t'ja mushim një gjys kile mish edhe një gjys litër tomël edhe t'a rritim ma shpejt fëmin. Po jo, sa ato e mbyt. Me po nëse ja jep një personit të cili ka 30 vjet, ja jep gjys kile mish, i hanët pa problem. Me thonë, dozimi shumë ka nevojë që njeriu të ketë dituri rreth kësaj çështje. Ky ishte personi i parë që muslimani ka dyshime, apo ju kanë fut dyshimet duke mos i rujt që ato çka i tham, apo si ka rujt ato mjetet, mbrojt të se. I dyti është inatçi dhe kokfort. Ky është inatçi, edhe është kokfort. Sa dushti ngriti argumentet, ai kokfort është. Ai për inati e urren dinin e Allahut subhanahu wa taala. Thot, ai e propagandon ateizmin si të ishte vlerë, ndërsa i pari nuk e propagandon si të ishte vlerë, po anti-vlerë. E jo anti-vlerë, thot ky. Thot, pastaj ai përmend sipas tij argumente në mbrojtje të asaj ideologjie dhe përçmon thot besimin në çdo gjë që ai përfaqëson. Do të përmendi disa parime bazë, të cilët duhet të merren parasysh si më poshtë. E para, kritika adresuar ateistëve duhet të jetë me dy themele, me dy elemente thelbësore, urtësi edhe dobi. Najherë, vllazni, ka mundësi është të mirë, mos me cek hiç dyshimin, veç të mirën me cek. Sepse najherë me cek dyshimin, mund është mi fut hala më shumë dyshime. Apo kuptani? Për shembull, çush ka thonë Abu Huraira radhiyallahu anhu, që e majta dersën atje në Kosovë, më janë dhënë, i kam marrë dy dije i kum marrë pi pejgamberit alayhi salam. Një dije e kum transmetu. Si kur ta transmetoj edhe dijen tjetër, do të më prenin gërmazin. Disa dije nuk është mirë mi përhap mesin e muslimanëve. Sepse mujnë mu keq kuptu dhe mujnë me rang kufër njerëzit. Folju një njerëzve, ashtu që është kupten, apo do një me muhu Allah dhe të dërguarin e ti, a me dhe një rastin për fjallën la ilaha illallah. Shkoj te pejgamberi sa një sahabi dhe tha, kush thot la ilaha illallah dakhala al-janna, ka me shku në xhennet. Tha dhe nëse vjen dhe bën zina, po tha dhe nëse vjen dhe bën zina. Tha dhe nëse vjen dhe bën zina, po tha dhe nëse vjen dhe bën zina. Edhe vazhdoi ky sahabiu, mysh dhe mi dhon muslimanëve, drejt e të Omeri. Omeri më duket ka qenë apo el muhim e rëndësishme një person. Edhe pikallëzon, tham pejgamberi sa kështu më ka thonë, tha le mos e transmeto këtë ditë, tha se i lën veprat. Më kupton se në xhenet ka më shku me një aspekt. Edhe nuk e transmetoj për momentin. Një kohë e gjatë vazhdoi kështu, ai kishte në kokë hadithin, mirë po u friksua nga emaneti fjalës pejgamberit alayhi salam. Edhe çfarë? E transmetoj pastaj. E transmetoj sepse është fjalë e pejgamberit, po kupton. Do thonë duhet me shiku kur mi transmetu fjalët e pejgamberit alayhi salam, edhe në çfarë kohë dhe në çfarë rrethana. Nuk mund është një ateist të më thonë shkurtoj pantollat. Apo kupton. Lëshej mjekër. Mos ngo muzikë. S'ka sens mi thonë Allah, apo kupton. Më nxjerrë një herë tipi ateizmit që të bënë musliman një herë, elhamdulillah, e lelet ngon muzikë një herë në fillim. E pastaj ka dole botë. Na e kemi trajtu çështjen e nikah muta. Në fillim ka qenë lejuar nikah muta. Nikah i përkohshëm këto shiat që e kanë. Ka qenë lejuar një herë, pastaj është ndalu. Edhe inna haramin ila yawm al-qiyamah. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ajo është haram deri në ditën e Kiametit, edhe s'ka dyshim. Ai i cili pretendon dhe thotë që lejohet,
thënë ulema është kafir mo. Sepse e ka ndalu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, ata të cilët mirën me shërimin e këtyre personave, me kurimin e këtyre personave, du të me qenë persona që e din akiden e sakt. Dhe jo me filozofina me shkuti aty. Se halo ma shumë ja ushtin të dyshimet, prej një devimi me një devim tjetër. Apo, prej një devim me një devim tjetër, por se duhet me qenë profesora takides, njerëz takides, dietar takides që e njohin këtë shkencë në mënyrën më të mirë dhe i largojnë njerëzit nga kjo ideologji e devijuar dhe përmbyllje. Janë disa pika që i ka cekur Sheikh Sindi, duhet të organizohen në dikasterit të ndryshme arsimore, seminare të ndryshme, apo që t'ju tregohet, do thot muslimanve, për rrezikshmërinë e ateizmit, po ashtu të kryen studime statistikore në terren, sa po përhapet, çish po përhapet me ditë, apo, sepse na kemi thonë që nuk është çështja vllazni, hajtë se 2-3 vete janë këto. E mirë ti kur ke korona aty veç një, me paskon i smut, e ke bo këtë shtetin, e ke organizu, e ke që alarm në kom, ka arë policia që ato ditë të para kur ke 2020, a ke po 2020 që ke vishin edhe thuti u bona i krim, ta qitëshin edhe ato shiritet gati, për një person. E njëta gjodha është ateizmi. Ajo shkon vdes personi dhe shkon në xhennet, inshallah. Ateisti, të ishi shkon në xhennet, më thonë nuk lejot me thonë janë disa kokra edhe hajtë se so problem. Jo, duhet me folë. Duhet me po statistikat të ndryshme që me i shiku se sa po përhapet, qysh po përhapet dhe në çfarë forme është duke o përhapur. U bëj thirrje studentëve të fesë, studentëve akademik në lëndën e akides, studentëve të kulturës islame, të gjithë hoxhallarëve, thjeshtëve, do thotë që t'i bëjnë ballë kësaj ideologjie. I bëj thirrje të gjithë përdoruesve të internetit, rrjeteve sociale, hoxhallarë, ku e diune, Sheikh Sali Ali Sheikh thot bile. Sheikh Sali Ali Sheikh thot kudo, thot mbrojeni fen çdo kund. Thot në për Twitter, në për Facebook, në për rrjetet sociale, thot kudo që ka mbrojeni fen Allah subhanahu wa taala. Ti plasoje argumentin, plasoje fen. Po mos u bë pjesë e saj ti tash me hi aty në TikTok dhe me këqyr tash me rand aty. Çka dolin, çka s'dolin. Bëne profilin ton në TikTok, bëne profilin ton në Facebook, bëne profilin ton në Twitter, postoj atë ndër, do s'ki nevojë me hi. Ata që hin ju del. Po kuptoni. Në për me rujt vetën unë e kam qëllimin. Sektorët e lëndës së akides në universitete gjatë hartimit të plan programit mësimor duhet të vendosin mësimin e lidhur me këtë temë delikate dhe prej veçorive të këtij libri është se në të nuk janë përmendur dyshimet e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë, por lexuesi gjatë leximit të tij mbushet me bindje dhe besim, atë sa me lejen e Allahut fiton imunitet të plot ndaj çdo dyshimi që ateistët në fund e hedhin deri në takimin e radhës. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft. Inshallah taala do të shikojmë se çfarë libri do të shpjegojmë në javën tjetër bi idhnillah. Fike barak.